Fjolla Morina e Trondit, shkurtë me fjalët më të rënda. Debati shpërtheu në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova, pasi Shkurta kërkoi sqarime nga Fjolla për përdorimin e fjalës ubic. Fjolla u justifikua duke theksuar se e kishte përdorur fjalën për t'u referuar mënyrës se si e kishte shikuar Shkurta, një shikim që ajo e quajti vrasës. Po shumë keq, vrasëse, qysh më ke shiku? Inshallah të kanë kapur kamerat. Nuk bën ta shikosh dikashtu kur është duke ngrënë bukë, oj shoqe. Fjolla u shpreh se e dinte ku po synonte të dilte Shkurta me këtë debat, duke shtuar: "Me mua nuk mund të luash lojra të tilla, viktimizime, harroje." Për të ndërprer debatin, Fjolla u largua nga tavolina, i ktheu shpinën Shkurtës dhe bëri twerk, një veprim provokues, që shërbente si një mënyrë për të treguar se nuk dëshironte të vazhdonte diskutimin. Me i gjithë provokimin, Shkurta këmbënguli që biseda të vazhdohej dhe kërkoi nga Fjolla të mos shmangej. "Mos më vendos mure. Ti je ajo që po ikën nga unë, jo unë nga ti. Unë jam gëzuar që ke ardhur, të kam përqafuar dhe të kam uruar mirë se ardhje. Mua nuk mi vret syt ti." Përfundimi, Fjolla mbeti e palëkundur, duke i bërë thirrje Shkurtës që ta linte rehat, ta bëj murin unë. "Nuk ke shans ti me mua të debatosh dhe më lë rehat." Debati u mbyll me largimin e Fjollës, duke lënë atmosferën mes tyre shumë të tensionuar.